200 efektiv të policisë janë angazhuar për arrestimin e Kelmend Balilit, por gjatë operacionit ditën e djeshme në banesën e tij në Sarand nuk është gjetur, ndërsa vazhdon puna për lokalizimin dhe prangosjen e tij. Policia e shtetit ka kryer kontrolle në disa banesa në Delvin, të cilat janë në pronësi të afërme të Balilit. Gjithashtu është kontrolluar edhe shtëpia e Kelmend Balilit, por deri më tani nuk është gjetur asnjë gjurmë e 44 vjeçarit. Nga kontrolli i kryer në banesën e Kelmend Balilit dhe të disa banesave dhe ambienteve të tjera ku dyshohet se personi frekuentonte, nuk u bë e mundur gjetja dhe kapja e shtetasit Kelmend Balili, deklaron policia e shtetit. Kontrollet e kryera në banesat e Vllajt, Bako Balilit dhe Kelmend Balilit janë sekuestruar edhe 2 armë gjahu gjysmë automatike shotgun, ndërsa gjatë operacionit për arrestimin e Balilit u bë i mundur arrestimi në flagrancë i Berti Dosi, 36 vjeç, banues në Stjar të Delvinës, pasi është kapur në flagrancë me një armë zjarri tip pistolet. Ai kishte futur armën në kroskotin e makinës, te pjesa ku qëndron shoferi, siç mund të dalloni edhe nga këto foto. Ndaj Kelmend Balilit rëndojnë akuzat trafiki narkotikëve, krijimi i grupit të strukturuar kriminal, kryerje së veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Në ndjekjet e tij janë vënë forca operacionale të policisë së shtetit, si dhe trupa e komisariatit të Sarandës, të cilët prej më shumë se një muaji mbajnë në vëzhgim lëvizjet e disa personave me të cilët dyshohet se Balili ka kontakte. Autoritetet e drejtësisë greke kanë sjellë në Shqipëri dosjen voluminoze të përkthyer në Shqip kundër biznesmenit shumë të përfolur Kelmend Balili. Ky i fundit prej gati 7 muaj qëndroni fshehur për shkak se ndaj tij ka një urdhër arresti ndërkombëtar. Sipas të dhënave të sistemit TIMS, Kelmend Balili ndodhet në Shqipëri. Ai mendohet se fshihet në një nga zonat pranë Sarandës, por ende nuk është arritur të lokalizohet vendi i saktë.